Rushta Shkelma e Karige, duke i shkaktuar plak të shumta. Kolegja Enida Petova na një me detajet e ngjarjes. Enida, të përshëndes, cili ka qenë shkaku i këtij sulmi për 17 vjeçarin? Një kamarier është rrahur brutalisht mbrëmjen e djeshme në një nga lokalet e qytetit. Ai punonte në një pizzeri në qendër të qytetit të Beratit dhe rreth orës 00:45 minuta të mëngjesit të sotëm, ai është marrë zvar nga ambientet e brendshme të pizzerisë nga të paktën 5 adoleshentë, të cilët e kanë nxjerr jashtë dhe e kanë rrahur me grushta shkelma e karige duke e lënë në tokë. Kamarieri është transportuar menjëherë drejt Spitalit Rajonal të Beratit ku ka marrë dhe ndihmë mjekësore dhe është jashtë rrezikut për jetën edhe pse me plagë të shumta në trup. Kanë qenë kamerat e sigurisë që kanë identifikuar një pjesë të rinjve që janë bërë pjesë e këtij konflikti dhe këtij sherri dhe aktualisht ka shkuar në 4 numri të shoqëruarve që dyshohet si persona të cilët kanë dhunuar kamarierin, pra janë 4 të shoqëruar se të dyshuar në ambientet e drejtorisë vendore të policisë Berat, ndërkohë që pritet të ketë edhe të shoqëruar të tjerë sepse dyshohet se kanë qenë 5 ose më shumë persona. Por gjatë mbrëmjes së djeshme pra gjatë gjithë natës janë shoqëruar 12 shtetas me styre edhe dëshmitar, menaxheri i pizzerisë, të cilët kanë dhënë deklaratat e tyre në lidhje me ngjarjen. 17 vjeçari kamarieri i identifikuar me inicialet BD punonte në këtë pizzeri prej kohësh dhe mendohet se sherri ka filluar për shkak të rrjeteve sociale. Adoleshentët që janë të identifikuar si dy vëllezërit RQ dhe GQ 16 vjeç dhe një kushërir i tyre IB 16 vjeç, ndërkohë që dhe një person i katërt aktualisht të cilit nuk ja dim inicialet dhe ky adoleshent mësohet se e ka nisur konfliktin me kamarierin në rrjetet sociale në TikTok për shkak se sipas të dhënave të para kamarieri kishte hapur disa rrjete sociale ku kishte ofenduar disa të afërmet të shtetasve që e kanë dhunuar. Pra pas konfliktit në rrjetet sociale dhe hapjes profileve fake të disa vajzave me fotot e tyre që rezultonin të ishin fotot e disa nga njerëzve të afërmve apo shoqeve të adoleshentëve që e kanë rrahur, ata kanë identifikuar se kush ishte personi që i ka hapur këto rrjete sociale dhe më pas e kanë goditur ditën e djeshme. Burimet të Spitalit Rajonal të Beratit konfirmojnë se 17 vjeçari pra kamarieri është në gjendje të mirë shëndetësore pasi ka marrë gjitha mjekimet, ai ka dalë nga spitali dhe aktualisht të shoqëruar në polici ku do të merret dhe ai në pyetje për të zbardhur e gjithë ngjarja. Aktualisht nuk ka një konfirmim zyrtar nga Drejtoria Vendore Policisë Berat për zbardhjen e plotë ngjarjes, pasi duke qenë se 4 të shoqëruarit që janë aktualisht 4 si të dyshuar dhe kamarieri janë në moshë minorene dhe duhet prania e psikologut dhe psikologët janë duke mbritur në Berat pas një trajnimi ku kanë qenë në jashtë qytetit të Beratit. Kjo ka qenë dhe arsyeja e vonesës së marrjes në pyetje të këtyre të miturve për të zbardhur plotësisht ngjarjen. E qartë, Nida, edhe njëherë cilat plagë ka marrë 17 vjeçari dhe gjendja aktuale e tij? Atëherë, sipas burimeve nga mjekët ligjor në spitalin e Beratit, 17 vjeçari ka marrë plagë të shumta, por si përfaqësore, nuk ka asnjë plagë e cila dëmton në shëndetin apo është rrezik për jetën e tij. Pasi ka bërë të gjitha mjekimet dhe pasi ka bërë dhe radiografitë dhe radioskopitë e nevojshme, atit i është dhënë dhe dalja nga spitali dhe ndodhet në ambientet e drejtorisë vendore të policisë ku bashkë me 4 personat që janë shoqëruar, të cilët mendohet se kanë qenë dhe më shumë, por kaq janë të shoqëruar për momentin, do të merret në pyetje në lidhje me ngjarjen. Faleminderit Enida për informacionet. Faleminderit juve. Serbisi dhe